kështu që ata ndërtuesve cilëson arritje mjaft pozitive risitë sjella nga drafti për planifikimin e territorit. Pika më kryesore në këtë projekt ligj është futja e konceptit të miratimit në eshtje. Tashmë kompanitë ndërtuese nuk do të jenë më prej burokracisë së zyrtarëve vendor, të cilët zvarrisin me muaj të tërë dhënien e lejeve për ndërtim. Sipas draftit ligjor të përgatitur nga Ministria e Punëve Publike së bashku me grupet e interesit, nëse një kompani ndërtimi e cila ka dorëzuar të gjithë dokumentacionin e nevojshëm dhe nuk merr brenda 45 ditëve një përgjigje, atëherë automatikisht i është pranuar kërkesa. Për shoqatën e ndërtuesve një eksperiencë e tillë, e cila praktikohet tashmë në shumë vende të Bashkimit Evropian, është kërkuar prekosh. Parimi i pranimit të tashur është kërkuar me forcë nga ne për të ulur abuzimet me zgjatjen e pafundme të procedurave për të një leje ndërtimi. Kjo është një arritje shumë e madhe për ne, duke pasur parasysh praktikat e viteve të kaluar kur lejet, domethënë, kalonin afati jo 45 ditë, po 3 muaj orë dhe 1 vjeçar dhe nuk shqyrtoheshin, as nuk ktheheshin, as nuk shqyrtoheshin. Kjo nuk është një eksperiencë shqiptare, nuk është e fusim ne për herë të parë, është një parim i njohur edhe disa vende të BE-s. Projekt ligji për planifikimin e territorit që pritet të kalojë së shpejti në qeveri, do të godas monopolet e krijuara në sektorin e industrisë ndërtimit. Këto monopole jo pak herë kanë sjellë deformimin e tregut të pronave të patundshme, pasi mungesa e lejeve të ndërtimit ka rritur artificialisht çmimet e banesave.